Nacionalisti Viktor Orban fitoi bindshëm mandatin e 4-të si kryeministër i Hungarisë në zgjedhjet parlamentare të mbajtura të dielën. Partia e tij djatë Fidesz siguroi mbi 53% të votave, ndërsa Fronti i Bashkuar i Opozitës më pro-europian i drejtuar nga Peter Markizei mbetet prapa me 35% të mbështetjeve. Në fjalimin e fitores, Orban kritikoi burokratët e Brukselit dhe presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky, duke i cilësuar ata kundërshtar. Shënuam një fitore aq të madhe sa mund të shihet edhe nga hëna e me siguri shumë qartë nga Brukseli. Nuk kemi pasur kur më shumë kundërshtar, burokrat në Bruksel, mediat ndërkombëtare dhe presidentin Ukrainas. Zelensky ka kritikuar vazhdimisht Orban për mos lejimin e kalimit e armëve nga vendi i tij në Ukrainë, por megjithse ka lidhje të ngushta me Moskën, Orban e ka dënuar pushtimin rus dhe ka pranuar gjysmë milion refugjat nga vendi i fqinj. Kur të konfirmohet nga Komisioni Zgjedhor, fitoria do të jetë e katërta radhazi për partinë Orban që prej vitit 2010. Ajo do të ketë 135 vende ose një shumicë prej 2/3 në parlament, ndërsa opozita 56 të tilla. 58-vjeçari ka një marrëdhënie të tensionuar me BN, që e akuzon për kontroll ndaj mediave dhe institucioneve demokratike në vend. Në 12 vite në pushtet, Orban ka rishkruar kushtetutën, ka mbushur gjykatat me mbështetës të tij dhe ka ndryshuar sistemin elektoral në avantazhin e vetë.